Përshëndetje. Sot do të gatuajmë një pjatë makarona me perime. Për të përgatitur këtë pjatë kemi marrë 250 g spageti, vaj ulliri, kripë, piper të zi, salcë domate. Kemi ngrirë në kubik një kungull, specë të kuq dhe specë të verdhë, një patlixhan dhe dy karrota. Fillojmë me përgatitjen. Si fillim, në tigan hedhim vajin dhe një thelbi hudër. Pasi hudra lëshoj aromën e vet, do ta heqim. Dhe do të fillojmë, do të shtojmë perimet. Pasi perimet i skuqën mirë, do të shtojmë salcën e domatesit. Pasi hodhëm dhe salcën, do të shtojmë ujin dhe do t'i lëm pak të në zi, ndërkohë që po zjejmë makaronat.